Prietohet në stolin Dinamos. Se sa vler ka kjo fitore. Dinamo është skuadra fituese në sfidën me Kuksin që mbylli javën e 16-a Biznes Superiores. Në Elbasan Arena, skuadra kryeqytetase për të cilën debutuan Sabien Lilej dhe Reginaldo, ju imponua asaj veri lindore duke mundur me rezultatin 1-0. Me Kuksin që mbetet në kuotën e 28 pikëve me një diferencë prej 6 pikësh nga Tirana kryesuese. Dinamo ishte superiore në 20 minutat e para të sfidës teksa ju afrua golit avantazhit me Sofranak, Agim Ibrahimin dhe Malikin. Por Kuksi filloi të marr veten me kalimin e kozë Edi Basha pati një shans të mirë për të ndëshkuar kryeqytetasit. Në kraun tjetër tentoi Eni Imami, por edhe ky pa sukses. Pjesa e parë u mbyll 0-0, ndërkohë që rivaliteti në lojë u pa edhe në 45 minutat e dyta, por pa shumë raste të pastra shënimi. U duk se kjo sfidë po shkonte drejt barazimit pa gola, kur në minutën e 89 Dinamo arriti të gjejë golin me Eni Imamin, një gol që mbeti në fuqi deri në fundin e sfidës me skuadrën e Bledi Shkëmbi që në këtë mënyrë mori 3 pikë të çmuara që japin mundësinë të pozicionohet në vendin e 6 me 18 pikë, po ajsa edhe Teuta.